Një 60 vjeçar ka humbur jetën në mbrëmjen e djeshme në Shkodër pasi zjarri përfshiu banesën e tij. 60 vjeçari Kaplan Asufi, i cili i përkiste komunitetit egjiptian, humbi jetën brenda në shtëpi, ndërsa bashkëshortja e tij, e cila u lëndua rënd, thuhet se është nisur me urgjencë drejt Tiranës. Banorët e komunitetit thonë se ambulanca dhe zjarfiksja kanë vëritur me vonesë në vend ngjarje. Kur do laj është, shikoj një flakë e madhe, katastrofë. Kur them katastrofë, katastrofë. E shoqja pash nusën e tij, ishte dje komplet. Prit ambulancën, tu marr këta njerëz me telefon, ti shtek ambulanca masi ambulancën, nuk di çfarë them. Ambulanca ka ardhur me vonesë, policia ka ardhur më shpejt. Se nuk ta vjen ambulanca kur tu vjen. Senat Halloni, drejtori i Spitalit të Shkodrës, ka reaguar për mediat duke kundërshtuar pretendimet e fshimve për vonesën e ambulancës. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:45. Në mrritjen e ambulancës së parë janë konsumuar vetëm 7 minuta. Pastaj ka mrrit ambulanca 2, e cila ka qenë në vendngjarje rreth 1 orë, derisa ka dalë fatkeqësisht i shkrumbuar trupi i të ndjerit.